Nervoza që pati me komunën e Prishtinës i kaloi përkohësisht. Një dit pasi e kishte bllokuar rrugën Sabit Mushica në Sofali, Sulejman Gjemali të mërkurën e liroi atë duke e larguar dheun. Gjemali po pretendon se dy ari tokë të kësaj rrugë janë pronë e tij. Nuk e kum byll atë pjesën ku nuk kum takon. E kum byll në atë pjesën ku më takon mua. Do më thonë, o borën tem, të kum onë në onë dhejur. Unë për duhe, mos me mbashfrizue, kur kush pronën tem. Unë e paguj tatimin për te. Për 20 vite rësht, ai kërkoj kompenzim nga komuna, por atë nuk e mori kur. Andaj Sulejman Gjemali ka vetëm një kërkes. Toka me tokë, me pare, me banim, me qka do që tjetë. Vetëm du me hjek këtë pjesë qëfse e dhe qyteti. Por që ata i këmë tërpejo në punë të këtu. Se në prënë të emës lehe me hi as kanalizim, as uj, as rrim, as kur gjë. Sulejmani që jeton aktualisht në Gjermani posedon të gjithë dokumentacionin e tokës të tij që ua ka prezantuar edhe në komunë. Andaj thot se nuk do të lëshoj pe. Nëse nuk dhejnë përgjigje mbyllet. Jam gjendja dhe me thurë me rrethoj. Sulejmani takime ditëve të fundit kishte bërë edhe me zyrtar të komunës, por që një përgjigje konkrete nuk i dhanë. Rreth kësaj çështje, zyrtarët e komunës nuk i dhanë përgjigje as televizionit.